Faleminderit, Anton. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, familje, mirëmbrëma, miq, mirëmbrëma gjithë mysafirëve. Mirë se keni erdhë ke dasma jonë, shumë faleminderit, na keni bo shumë qefin që keni erdhë sot, shumë jena të knaqët, edhe njëherë faleminderit. Po sot, sot jena internacional. Për qatë shkak, për qatë arsye, du me ndro gjuhën, me fol pak gjermanisht, me vu thonë krejtve faleminderit, edhe shokëve dhe shoqeve. Fillimin e bon Laurenta. Hallo, liebe Deutschen. Orbe hat mir eigentlich einen Text vorbereitet, den ich euch vorlesen soll, aber ich habe es vergessen, auswendig zu lernen. Aber ich sollte mich bedanken. Danke, dass ihr diesen langen Weg auf euch genommen habt. Wir wissen, es ist nicht selbstverständlich. Wir sind jedem Einzelnen von euch so, so, so dankbar. Wir werden euch das nie zurückgeben können. Ich hoffe, ihr habt einfach Spaß und reicht es? Nachdem meine bessere Hälfte so eine emotionale Rede gehalten hat, gar nicht gezwungen, möchte ich auch noch ein, zwei Worte verlieren. Vielen, vielen Dank, dass ihr gekommen seid. Da wir heute international sind, direkt an euch. Danke, merci, teşekkürler, grazie, gracias und shukran, dass ihr da seid. Es bedeutet uns sehr, sehr, sehr viel, dass ihr diesen Moment mit uns teilt. Und wir wünschen euch einen schönen Abend und unvergessliche Momente. Ich würde jetzt wieder auf Albanisch weitermachen. Edhe një herë e vazhdoj shqip, faleminderit krejtve që keni erdhë, po disa njerëz sot e kanë meritu ekstra një faleminderim. Faleminderit nonës tim edhe babës tim që gjithmonë më kanë përkrah në jetë ke secili situatë që e kom pas, pa këta njerëz unë sot nuk do isha ki që jom. Këta e kanë bo këtë ditën e sotshme, në këtë mënyrë e kanë bo realitet me neve bashkë. Faleminderit që keni respekt dhe besim ke une edhe ke Laurenta. Po faleminderit edhe për prindët e Laurentës, ata fjalë vlen edhe për ju. Faleminderit që keni bo Laurentën qaj person që jo, edhe faleminderit që keni besim ke unë si dhëndër. Edhe natyrisht, faleminderit shumë për Laurentën që gjithmonë përkran edhe përherë o ka ona jeme ke secila situatë, edhe shumë shumë faleminderit për krejt sendet. Para se ma vazhdu festën, kam edhe një histori të vogël. A ditë që e bom për hajër, do me thonë për hajër fejesa tradicionel, kanë shku burra tonë, ke familje Laurentës, masi kur e kam bo për hajër, më shkrun Laurenta. Urime, nuse të mirë ke marrë. E pranoj, nuk ka rejt. Më në fund, edhe një sen tjetër. Nuk e di a do jena dhe një herë tjetër në këtë konstelacion bashkë prap. Prandaj, shfrytëzonja sot këtë ditë, festonja veten, na festoni neve dhe festonja jetën.